Lidhje drejt për drejt nga Lepo Saviçi, kemi gazetaren e RTK Serbresha Berishën, e cila do të ketë mundësi të na japë informacione më shumë sa i takon gjithçka ka ndodhur pas rëmbimit të tre efektivëve të policisë Kosovës nga grupet kriminale, siç ka cilësuar kryeministri i vendit gjatë ditës së djeshme. Berisha, përshëndetje. Cilat janë të rejat më të fundit që mund na përcjellësh? Përshëndetje për të gjithë ekipet e RTK-së, edhe sot po përcjellin situatën këtu në veri të vendit. Pra, situata ne po qëndrojmë para komunës, para objektit të komunës së Lepo Saviçit, ku deri në këto momente situata paraqitet të jetë e qetë përkundër zhvillimeve të një dite më parë kur mund të themi u rrëmbyen tre pjesëtar të policisë Kosovës. Pra, edhe në komunat tjera në veri të vendit deri në këto momente situata paraqitet e qetë, ndonë se që nga orët e heshme të mëngjesit të sotëm, qytetarët serb kanë filluar të mbidhen këtu në katër anët e objektit komunal për të protestuar. Për dallim nga një ditë më parë, mund të them që deri në këto momente është vërejtur një pranim e madhe e protestuesve në komunën e Lepo Saviçit. Ndërsa pak momente më parë, një grup i qytetarëve serb, pra këta që po qëndrojnë prapa meje, siç mund ta shihni edhe në pamje, provokuan ekipin e RTK-së e po ashtu edhe na fyen në gjuhën serbe. Ndërsa siç po e shihni, pra ky grup i qytetarëve serb po vazhdon të qëndrojë këtu afër kordonëve të hekur të forcave ushtarake, të cilat po qëndrojnë para objektit të komunës së Lepo Saviçit edhe sot. Pra përgjithsisht deri në këto momente situata në këtë komunë, por edhe në komunat tjera në veri të vendit është paraqitur të jetë e qetë, nuk ka pasur pra ndonjë konfrontim mes protestuesve dhe forcave të sigurisë e po ashtu edhe me mediat. Kaq, këto janë gjithë informacionet që kemi deri tani nga këto komuna, nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër. Berisha, ndërkohë pyetën informacionet e hetimit që këfori do të bëjë se të kongjarës, si shde po presin të gjithë elementët ndërkomtarë për të bërë një gjukim. Por ndërkohë, nga qeveria Kosovës, a shmarë ndo një masë, në një sankcion, se të konë si reagim ndaj Serbis për gjatë kësaj periude, kam parasysh ndalimin e hyrjes makinave me targe serbe, apo dhe të mallrave? Po, nga qeveria Kosovës, një ditë më parë, pas arrestimit të pjesëtarëve të policisë së Kosovës, është marrë vendim që në Kosovë të mos futen mallrat që vijnë nga Serbia. Pra, veturat nga ky shtet kanë arritur të hyjnë në Kosovë, siç kanë bërë gjithmonë, por se mallrat e Serbisë janë bllokuar në kufi. Ekipet tjera të RTK-së që po qëndrojnë atje kanë treguar që vetëse kamion të shumtë me mallra janë bllokuar në hyrje të kufirit me Kosovën dhe nuk janë lejuar që të hyjnë brenda. Pra, deri tani ky është vendimi që ka marrë qeveria e Kosovës, ndërsa nga qeveria e Kosovës sigurisht po presin edhe reagimin e ndërkombëtarëve pas veprimeve që janë ndërmarrë nga shteti serb. Berisha, falenderoj. Vëmendja është gjitha për të kuptuar dinamikën e ngjarjeve dhe duke shpresuar fort që e gjithë kjo situatë të marrë fund një herë mirë sa më shpejt. Të uroj vim sa më të mbarë të ditës.